një prej dietarëve të motshëm dhe të hershëm, Abdul Qadir al-Jilani, rahimahullah, i dha nona 40 dinar. Një dinar peshon afërsisht 4.20 gram me gramët tona, me peshën tonë. I dha nona 40. Sa i bje është të këtësien, afërsisht e 180 gram florin. E nëzori nona nga shpia dhe i tha o birë, vetëm një amanet du më të lonë, po e qonë të me kërku diturin. Orë birë i tha du më të lonë vetëm një amanet, i tha po i nonë. Tha mos rejt si do që të shkoj puna, se ti e të shku më u bo hoqë, më u bo djetarë, mos rejt. Tha po nonë. Tha duke shku thot nga Iraku ishin njës për të shku diku, me kërku diturin, dalin rebelët, ju zedhë rrugën, i blokojnë. E fillojnë kontrolin. Ca gënjeshën, për qëllë të vërdi kiste, gënjeve s'gënjeve ata, ta bëjshën kontrolin. Dhe i sa erdhën këtë djallon shiria, Abdul Qadir al-Jilani, thanë, po ti, tha unë kam me vete, tha 20 dinarë, qeshën ata. Mi i vogël, tha 20 dinarë. Ditë më këte i, tha. Tha kjo jo, tha për Zotin i kam. U çuditën ata dhe erdhe i kapoja, Al Capone i grupit. I tha, o çuni, tha, po ti tha, pse nuk gënjeve si gjithë të tjerës, ata gjithë kishin haptesin. Tha, kur dola për shpije në gjesë, tha, i dhash fjallën nonës dhe nuk desha ta thy premtimin që i kam dhonë nësa. E ky tha në vete, tha, ti tha nonës nuk e thyve premtimin, unë tha kam 20 vjetë që ja thuj premtimin Allahut, Zotit tim. Por djallosh i tha, për para te e deklaroj pendimin tim të ka Allahut. Ju tha aty në, bone qëfar doni. Ata i tham, ti në ke u thejsh në keqe, ti në u thejsh dhe në të mirë. Ti u pëndove dhe ne po pëndohim me ty. Ska si e vërtet, Allahut. Me të vërtet mund tjetë e dhimshme, po Zotit ma ta bon mbarë. Edhe një jetë në përdiqme, dikush që ti thotë gjonë dhe ashtu si që ka nëvë, jenë me predispozuar për t'ja bërë halam. E dikush që ta bënë loj mua betin, dhe pastaj ti e mërë veshtë më vonë, e ke shumë vështirë me e bërë. Pra ndelë ti e mi të sinqerë, në ratë parë me Zotin tonë, e në ratë tytë me njërzit, se kemi vërdja parë hajërin kësaj pune në këtë botë, pa e që është më rëndësishme në botë në tjetërë.